Në këto 24 orë nuk kam parë thjesht disa postime. Pash edhe njëherë sa let mund të zhveshësh një grua nga dinjiteti saj publik, duke e kthyer trupin e saj në lajm dhe luftën e saj të heshtur në tallje. Po, unë jam në ato foto, si isha dhe si jam. Po, kam qenë edhe shumë e lumtur për çdo kilogram të humbur këto kohë. Kjo sepse për mua nuk ka qenë thjesht estetik. Ishte shëndet, ishte forcë, ishte një vendim për të mos e lënë më veten pas. Por sot diçka tjetër më dhemb më shumë, që një pjesë e shoqërisë tonë është ende kaq e varfër në mendje sa mendon se sa pesha e një gruaje është armë politike. Disa, sidomos disa burra ignorant, gjasme edhe më pesh publike, mendojnë se mund të të ulin duke komentuar trupin tënd, se mund të të heshtin duke të bërë objekt tallje. Madje, disa kujtojnë se me këtë po bëjnë edhe opozit. Kam kuptuar se rezistenca ndaj insulinës trajtohet, unë po e bëj, por rezistenca ndaj njerëzillëkut, kjo është pandemia jonë e vërtet. Kur shëndoshesh të thonë e ke nga pushteti, kur do psohesh, prapë nga pushteti, sepse në të vërtet, për disa njerëz, problemi nuk është kur pesha. Problemi është që je një grua që nuk kërkon falje dhe as leje për hapësirën që zë. Unë nuk kam për të kërkuar falje. As për trupin tim, as për rrugën time dhe as për forcën time. Dhe për gjithë ata që e kuptojnë këtë gjë pa e gjykuar, po, shëndeti është mbi gjithçka. Mbi politikën e ulët, mbi gjuhën e helmit, mbi një mentalitet që ende nuk e ka kuptuar, se vlera e një gruaje nuk matet me kilogram, e as me kilogramet e helmit që hidhen mbi të pa kursim. Por sidomos për ju, vajza dhe gra që më ndiqni çdo ditë, me apo pa kilogram shtes, me apo pa një problem shëndetësor shoqërues. Mos lejoni askënd t'ju bëj të ndjeni më pak për trupin tuaj, për zërin tuaj, apo për rrugën që keni zgjedhur. Mos u tkurrni që të dukeni më të pranueshme, mos heshni që të dukeni më të mira, dhe mbi të gjitha, nuk është turp edhe të duash të ndihesh e bukur. Nuk është sipërfaqësi të kujdesesh për veten, është dinjitet, është vetë respekt, është dashuri për veten dhe lumë kush e mëson, shumë më mirë vonë se sa kurrë. Trupi juaj nuk është are gjykimi, është historia juaj, është forca juaj, është jeta juaj, por mbi të gjitha, nuk i detyrohesh askujt asnjë shpjegim për trupin tënd, sepse trupi im nuk është dhe nuk do duhet të jetë ndonjëherë debat publik. Nuk është argument politik, nuk është pronë askujt përveç meje. Dhe dita që ne si shoqëri do ta kuptojmë këtë, është dita kur do të kemi bërë një hap real drejt fuqizimit vajzave dhe grave. Deri atëherë, paçi fat me viktimën e radhës për ta kryqëzuar në rrjet. Unë jam rezistente ndaj baltës më shumë se sa jam sot ndaj insulinës, ndërkohë që punoj, por edhe po pres, që ligjit mund të marrë në dorë këtë çmenduri online, që përdor vajzat si mish për top për të përfituar një kock klikimesh më shumë. Thua se dinjiteti e suksesi të varej vetëm nga to.